Në këtë edicion në koha jon do të ndiqni. Nuk ndalet COVID-19. Në 24 orë, 4 viktima dhe 92 raste të reja, 124 persona të shtruar në spital. Reagimi i ashpër i presidentit Meta. Akti sotëm i kuvendit është antikushtetues dhe i papranueshëm. Reagon ashpër krye demokrati Lurxhim Basha për ndryshimet kushtetuese. Fundi Edi Ramës është afër. Shënohen sërish viktima nga COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orë të fundit janë regjistruar 4 viktima, 2 prej tyre në spitalet COVID. Ndërsa numri rasteve të reja ka pasur një ulje krahasuar me dje, duke shënuar vetëm 92 raste. Ndërkohë rritje ka shënuar edhe numri personave të shtruar në spitale ku 18 janë në terapi intensive dhe 7 në intubim. Fatkesisht, virusi i rrezikshëm nuk ka kursyer asnjë të ri 31 vjeçar nga Tirana, i prekur me COVID-19, që vuante nga diabeti, i cili ka ndruar jetë në spitalin Shefqet Ndroshi. Nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 edhe 3 qytetarë të tjerë. Parlamenti ka miratuar ndryshimet e njëanshme kushtetuese që ndalojnë koalicionet dhe hapin pjesërisht listat e kandidatëve për deputetët. 106 vota kanë qenë pro këtyre ndryshimeve që janë kundërshtuar nga opozita dhe ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Vetëm 10 deputet kanë qenë kundër. Votimi sotëm është një kthim pas në historinë e reformave elektorale dhe vetmja gjë që garanton është kaosi dhe zgjedhjet problematike. Me që këtu ne sot përmbyllim një fazë jo të lehtë të një reforme që falti parlamenti u bë reformë, se deri në 5 qershor ishte formalin, dua që t'i falenderoj të gjithë deputetët, pa përjashtim, për kontributin e dhënë për ta sjellë këtë ditë votimi këtu në parlament, dhe duhet falenderoj të miqtë dhe partnerët që janë përfshirë në të proces, por do më lejoni që t'ja u përcjell një mesazh nga kjo foltore. Të gjithë miqve dhe partnerëve. Dhe uroj që ta dëgjojnë këtë mesazh ashtu siç është. Mesazhi nga foltorja e një parlamenti sovran, e një qeverie sovrane. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar ashpër për votimin e një anshëm të ndryshimeve kushtetuese. Me anë të një deklarate për media, presidenti shprehet se akti sotëm i ndryshimit të një anshëm dhe me urgjencë të pajustifikueshme të kushtetutës nga kuvendi, me legitimitet të cunguar, është antikushtetues dhe i papranueshëm. Si pas Metës, ndryshimi dhunshëm i kushtetutës asgjësoi marrëveshjen konsensuale të 14 janarit dhe të 5 qershorit që mundësua një proces dhe produkt gjithë përfshirës duke hedhur përsëri në erë mirëbesimin në përmjet palve, paqen sociale në vënd dhe procesin integrimit europian të Shqipërisë. Kryetari Partisë Demokratike Lurxhim Basha ka reaguar në emër të opozitës së bashkuar për votimin e një anshëm të ndryshimeve kushtetuese nga Partia Socialiste. Në një deklarat për media, Basha tha se akti sotëm është kelmimi interesave të qytetarve dhe të demokracisë së vendit. Akti sotëm është treguesi fundit, se Edi Rama e di që koha e tij po mbaron. Ai e ka humbur besimin e shqiptarëve dhe e vetmja që i ka mbetur është përpiqet sërish të manipulojë sistemin duke menduar se kështu mund zgjas agoninë e pushtetit të tij të rënuar. Makinacionet e kryeministit Nikje që ka frikë përballet me qytetarët, nuk kanë për të ndaluar rotacionin politik. Ndryshimi është i pashmangshëm. Kreu Demokrat shtoi se asnjëherë më parë në historinë 30 vjeçare të pluralizmit, kushtetuta nuk është ndryshuar në mënyrë të njëanshme dhe pa konsensusin e opozitës. Ai ndër të tjera shtoi se Rama kërkon të marrë peng Shqipërinë për të shpëtuar veten. Dua t'ju bëj të qartë atyre që sot më shumë se kur kemi bashkë të djathtën e bashkuar, të majtën e bashkuar, të gjithë shqiptarët e bashkuar përball Edi Ramës të vetmuar dhe të shkuar. Vendimet e sollshme do t'ju heqin të drejtën e lëvizjes lirë shqiptarëve, do të fillojnë të vazhdojnë bllokimin dhe izolimin e Shqipërisë, do të rinisin radhët nëpër ambasada për të marrë viza. Sigurisht që do jemi pjesë e këshillit politik, po çahet guri nga urrëtia për Edi Ramën.
Pas takimit me aleatët, Basha ka pritur në takim dhe ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, në selin e Partisë Demokratike. Në takim është edhe ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca. Takimi ka zgjatur rreth 30 minuta, ndërkohë që nuk bëhet ende me dije se çfarë kanë folur. Ky takim vjen pas ndryshimit kushtetuese, të cilat u votuan ditën e sotme në parlament. Me 106 vota pro dhe 10 kundër kryeministrit Edi Rama, kaloi në kuvend me opozitën e re për ndryshimet kushtetuese në ditën e fundit të këtij sezoni parlamentar. Partia Socialiste nuk e pati të vështirë të gjente votat për ndryshimin kushtetues nga opozita e re në parlament, edhe pse nuk pati dakordsinë e Partisë Demokratike dhe asaj Televizie Socialiste për Integrim, por as të presidentit Ilir Meta. Për orës 8 të mëngjesit të kësaj të njëjtë, janë mbajtur zgjedhjet në 12 universitete publik në vend. Megjithse në Universitetin e Tiranës ka pasur një përplasje institucionale mes Ministrisë së Arsimit dhe Rektoratit, por zgjedhjet u zhvilluan normalisht. Herë në mëngjes votuan kandidatët për rektor në Universitetin e Tiranës, ndërkohë kandidatja Kozita Zervani, pavarësisht debateve, shpreh se konsideron legjitime këto zgjedhje. Ne për të votuar apo për të ndiplomën? Për të votuar. Keni ardhur nga Rethe apo nga tjetër? Nga Rethe, nga qyteti Beratit. Deri tani më duket pak situata e ngarkuar për sa i përket distancimit social. Kam ardhur kryesisht për të mbrojtur temën e diplomës, pasi jam viti i dytë i masterit dhe një pjesë e mirë studentëve këtu janë viti i dytë master që kanë për të mbrojtur temën e tyre diplomës në të treja ciklet dhe për të votuar një pjesë të kandidatëve. Një pjesë e tyre kanë pasur të pamundur, duke qenë se edhe me transportin publik kanë pasur problematika nga më të ndryshmet. Kemi një orë. Duhet kishe pak më shumë peshë vota, jo? Në mënyrën më demokratike zgjedhjet për autoritetet drejtuese të universitetit të Korçës. Normalisht ne kemi përmbyllur një fushat shumë normale, shumë demokratike dhe konkurruese, dhe që të gjithë kandidatët patën hapësirën e mundshme të shprehin alternativat e tyre. Elbasani është kthyer në vendin më të kriminalizuar një Palermo e dytë. Brenda 10 ditëve janë shënuar 3 vrasje. Rendi është zero dhe bandat kanë marrë kontrollin e jetës sociale dhe ekonomike. Një grup shokësh ndodheshin në ambientet e një lokali në qendër të Elbasanit. Në bisedë sipër ata janë zënë me njëri tjetrin dhe duke përdorur shishet e birrës, përpasoi lanë të vdekur në vend Florian Lamçen. Vrasja ka dy pista, gjakmarin ose tregtinë e kokainës. Lamçe njihet si person me precedent penal pasi është hetuar edhe për dy vrasje. Regis Runa u masakrua me thikë dhe sëndat e forta. Ka shumë gjasa se vrasja është krye në një vend tjetër dhe më pas personat e kanë zhvendosën a fërsi të varezeve të qytetit duke e hedhur në një rrugicë. Emiliano Ramazani, babai i 4 fëmijëve, u vra më datën 20 kurri ku një person e qelloi për vdekje 5 herë me pistolet nga xhami i pasagjerit. Vrasja e tij lidhet me larjet e sapave të drogës ku viktima njihet si shpëndarës në qytetin Elbasanit. Anastas Angeli, ka votuar pro. Taulant Balla, ka votuar pro. Besnik Baraj, ka votuar pro. Këto ndryshime të pushtetut i bëjmë ne, dhe këtë da të gjojnë mirë miqët e partnerët tanë, që do t'ja tregojmë shqiptarëve mirë. Po jo të shikojnë me Hollandën. 106 burra dhe gra të parlamentit gjysmak vendosën sot t'i shpallin luftë rreth 3 milion shqiptarëve. Në mënyrë antiligjore dhe me proces votimi të manipuluar, në ndrejtimin e Edi Ramës, parlamenti një partiak vendosi të ndryshoj kushtetutën. Pavarësisht se si u justifikuan këto ndryshime, thelbi tyre është ndalimi i koalicioneve parazgjedhore dhe hapja e pjesme listave. Të dyja këto ndërhyrje që u bën pa konsensus politik, efektin kryesor e kanë tek manipulimi zgjedhjeve dhe heqjen e së drejtës së shqiptarëve për të votuar normalisht. Por, akti votimit të sotëm nga parlamenti shkon për te debatit politik të ditës, apo edhe zgjedhjeve të radhës. Kryeministri Edi Rama dhe pak mbështetës që i kanë mbetur hodhën hapin e fundit që ndan një shtet demokratik. Me votimin e sotëm, bashkë me ndryshimet monstruoze kushtetuese, në vendin ton ka lindur një regjim me tipare diktatoriale që kërcënon çdo qytetar. Në asnjë shtet tjetër të botës, përjashtë Rusinë, Vladimir Putin dhe diktaturat zyrtare, një parlament nuk ndryshon kushtetutën në mënyrë të njëanshme. Në një shtet tjetër që do të hyjë në Bashkimin Evropian apo ka për busull perëndimin, një parlament me legjitimitet të cunguar dhe me votat e një partie ndryshon rregullat e lojës 8 muaj para zgjedhjeve. Akti që kreu sot Edi Rama dhe Kuvendi nuk do të sjellë as zgjedhje më të mira dhe as u jep qytetarëve më shumë liri për të vlerësuar kandidatët.
Përkundrazi, votimi sotëm është zyrtarizimi diktaturës së një krushti njerëzish mbi të gjithë popullin. Sepse, një parti që ka vjedhur votat, që mban pushtetin në mënyrë të palishme dhe që ka degraduar parlamentin dhe gjykatat, nuk është më përfaqësuese e interesave të popullit. E në fakt, e kundërta e kësaj është e vërtet. Kjo qeveri është sot armiku më i madh që kanë qytetarët shqiptar dhe gjithë interesat kombëtare. Atentati që ju bë sot kushtetutës do të mbahet mend si hapi që e ktheu Shqipërinë drejt lindjes dhe regjimeve diktatoriale dhe kjo jo vetëm për votimin e paligjshëm në kuvend. Fjalimi i Edi Ramës me nota sovraniste ishte një rilindje filozofisë së udhëheqësit të Partisë Komuniste që i hapte luftë perëndimit. Sulmet personale ndaj ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe akuzat e rënda ndaj diplomatëve perëndimor për ndërhyrje në punët e brendshme të Shqipërisë janë citate të nxjera nga veprat e shokut të nver. Njësoj si ai, edhe Edi Rama sulmoi sot imperializmin anglo-amerikan që ndërhyn në vendimet sovrane të qeverisë së tij. Në parlamentin e Shqipërisë, fjalimet të tilla kundër SBA-s, BE-s dhe aliatëve strategjik nuk janë thjesht dëmtimi interesave ton kombëtare, por hapje e portave të kaosit dhe destabilitetit të vendit. Qëndrimet e kreut të qeverisë dhe bërja fakti kryer i ndryshimeve të njëanshme kushtetuese nuk janë kalimi vijës së kuqe, por kërcënimi më i madh që një qeveri u ka bërë qytetarëve të saj. Pas këtij vendimi, nuk pritet asnjë zhvillim pozitiv për negociatat dhe për zhvillimet e mbrojtshme në vend. Kryeministri ynë shkoi aq larg në palishmërinë sa vetë rrëzimi i tij nga populli me votë dhe çdo mënyrë tjetër mund të kthejë legitimitetin. E ndërsa presidenti Ilir Meta parlajmëroi rrëzimin e ndryshimeve kushtetuese si të palishme dhe të dëmshme për interesat e vendit. Në deklaratën e bërë për mediat pas ndryshimeve kushtetuese, presidenti Meta u shpreh: "Ndryshimi dhunshëm i kushtetutës acjesoi marrëveshjet konsensuale të 14 janarit dhe 5 qershorit që mundësuan një proces dhe produkt gjithëpërfshirës, duke hedhur përsëri në erë mirëbesimin nëpërmjet palëve, paqen sociale në vend dhe procesin e integrimit evropian të Shqipërisë." Retorikat oportuniste dhe hipokrite të disa ndërkombëtarve shkojnë kundër aspiratës dhe projektit strategjik të shqiptarëve për të ndërtuar një të ardhme europiane. Asnjë band pengmarrëse nuk mund t'i shpëtojë përgjigjes së merituar që do të marrë nga forcat e qytetarëve të bashkuar kundër këtij grushti shteti. Nga ana tjetër, kreu i qeverisë paralajmëroi se ky atentat ndaj kushtetutës do të marrë edhe përgjigje nga qytetarët. Në mesazhin e tij, presidenti Meta u shpreh se do të jetë gjithmonë në krye të detyrës në mbrojtje të kushtetutës, të të drejtave të patjetërsueshme dhe vullnetit të qytetarëve për të marrë në dorë fatet e tyre. Edi Rama e ftoi sot popullin shqiptar në një përballje historike. Ai u mburr se është djali i komunistit që vari në mes të kukësit poetët për fjalën e lirë. Ne shqiptarët do t'i përgjigjemi shqiptarisht deri në fund.